Do të flasim tani për premierën e dramës Kreolët e Ballkanit. Do të lidhemi drejt për drejt me kolegën ton, Florinda Gashi, e cila është diku në kryeqytet, po besoj në ndonjë nga teatrat. Ose në teatr brenda, po është. Ëh, sakt. Në teatrin Kombëtar, po jo. Në foajen e teatrit. Mirëmëngjes, Florinda. Mirëmëngjesi për unë studio dhe mirëmëngjesi për gjithë shikuesit ton. Po jam në teatrin Kombëtar të Kosovës. Ja din hallin vetes, Florinda. Se është ftohtë, po, është vërtet se temperaturat janë pak të ulta. Sakt. Nxehtë. Po shpresoj që s'kemë pas problem gjatë kësaj lidhje. Mirë, Florinda. Sa i përket shfaqjes që do jetë sot premier, ju e përmendët që do shfaqet duke filluar nga ora 17:00, unë bashk kam Agron Shala dhe Vanisa Petrovci, të cilët do të na flasin detaje edhe pak ma shumë informacione rreth kësaj shfaqje e cila do jepet sot në orën 17:00. Mirë mëngjesi për të dy. Do e fillon a intervjisen me ju, Agron, të nga tërgosh pak ma shumë detaje rreth kësaj shfaqje, qofë përgaditje, qofë sa ka qenë e vështirë, sepse dina pak që kjo kohë ndoshta ka ndiku të gjithë të cilë. Atëherë, përshëndetje për shikuesit e juj, po janë ato informacione që i dhatë dhe ju, sa ndoshtë premiera Kreole të Ballkanit në regjinë e Enver Petrovcit të autorsinë. Pra, nuk ka qenë e lehtë punohet për shkak të pandemisë, dhe më thonë ky vit 2020, pas asaj që kemi një pandemie që kemi vetë tash gjithë të cilë i prej neve, edhe pas tjetërës që gjithmonë është kënaqësi me punu me profesorin, aktorin, regjisorin edhe autorin, Enver Petrovci, se gjithmonë ki risi kur punon me to. Mendoj që për mu ka qenë pak ma e veçantë për shkak se këtë tekst, unë e kom me këtë tekst, po me të njëjtin tekst, kom diplomu, do thonë, diku në vitin 2002, e por i kthehet, por, që ka du të veqoj këtu, du të veqoj sepse, vërtet, edhe në atë periudhë kur është punu, kemi pas kujtime të veçanta, sepse një prej, do thonë, viti 2020 ka qenë i vështirë dhe nanën artistike. Pra, pas humbjeve si Nexhmia, Lezja, kemi humbë edhe një kolegë që unë të më blujtë bashkë me to, Shkidzen Rasim, një aktor vërtet në pret, një njëri fantastik, edhe të është gjatë provove, është këtë qenë e pa shmangshme për mu, mos me kujtu ato momente që për mu kanë qenë shumë të rëndësishme. Por duhet veqoj se edhe të është na jemi një ekip shumë e mirë, me Blinin, me Leonitin, Vanesën e kemi këtu, edhe Armendin që janë mendoj fantastik këtë rritim. Andaj unë i ftoj shikusit që vinë, naqen me një shfaqje të shkëlqyeshëm, sepse unë du të nalim pak edhe për tekstin shkurt, që ka mundësi. Dhe më thonë, i kemi Kreolët e Ballkanit që të rejton temën e viteve, prej viteve 70-a, nishi sistemin e Jugoslavis që kanë egzistu familje me, apo përzirjet familjeve, apo të nacionaliteteve që i kanë që sistemet të ndryshme i kanë përdorë këta njerëz për qëllimet e tyre politike në baza nacionale. Pra është një tekst i shkëlqyeshëm që jam i bindur që gjithë cili aktor, e thëmë tash nga ana e aktorit, gjithë cili aktor kishtë dashtë në hënë pjesë në ato rolet ndërthume në mënyrën më të përkryme prej profesorit e Enver Petrovcit. Edhe një pyetje, sa ka pas nevoj vendi jonë, njerëzit qytetarët me ditë pak a shumë këtë pjesën e historisë që tash është do shfaqet edhe në ndron. Kjo, jo vetëm këtë pjesë, po unë mendoj që çdo periudhë e gjithë cilit vend është e rëndësishme, sepse në atë tekst nuk është që flitet vetëm për Melez, flitet për dashurin, flitet për lirin që është shumë rëndësishme, pra unë edhe tash të thamë, profesori Enver Petrovci ka shkru këtë tekst viteve të dhjetat, fletë për atë periudhë, po fletë edhe për pas luftën. Dhe më ndojë, thëmë, ka u lidha i ka ditë këtë realitet që ka më ndojë. Fletë për urejtjen, fletë për dhunën, fletë për shumë e shumë dukurit tjera. Pra, është një tekst që më gërthen gjitha periudhat, jo gjitha periudhat, po thuj se gjitha periudhat prej asaj kohë që e deri pas luftës. Ndoshta deri ditët e sotme.
E përmendava më herë, por nuk guxova me lartësu zonën. Mirë, do kalojmë te Vanesa. Cili është roli yt tash në shfaqje? Edhe sa ka qenë për ty e vështirë me punu ose me pas një kënaqësi me punu me se profesore Enver ose si tash ti që është edhe agroni? Unë se po je më e rinë këtë përvojë. Po, unë kam rolin e Marias. Është një vajzë infantile, 15 vjeçare, e cila nuk e din saktësisht çka bën, është thjesht jeton, edhe mundohet me ushqy, mos me mbet unë thjesht, do me thonë sillet për rreth ngjarjes ku po ndodh kjo. Kënaqësi të madhe kom pas me punu me ekipin që jam. Këtë rol e kam ndesh shumë prej që kur është faq për herë të parë, unë e kom pa bashkë këtu në teatrin kombëtar. Kom qenë fëmi, nuk është që kam kuptu edhe në shtanë gjarin që ka pëndohë dhe kom shiku thjesht rolin si rol. Edhe kam ndesh shumë edhe prej atëheri, kom thonë edhe babit, shumë për edu këtë rol du me e bo kur të rritëm. Edhe babi ma tha mundësu, profesori Enver, edhe dua që shumë sa që nuk e kam pas te për vështirë me e bo rolin, sepse e kam dashtë. Po prapë, në i ka vështirësit e veta, kam pjesë në shtatë ku e kam ma vështirë, po thjesht e du edhe ka qenë arritje. A mundohet profesori, a e ki vreq që ty dalon tash që t'ka qik prej tjerve, a mundohet në ashtë na ma pak me punu? Jo, as pak, jemi krejt njajt, besoj edhe ekipe ka vreq, nuk dalojme, jemi thjesht kolegë në sken, punojmë gjithë njajt, si me, do me thonë, si me këshila, si me qka do, që na jep, jemi gjithë njajt, gabimet, edhe mu njëjtë, mjëpë si të gjithëve. Sa ka qenë ndishme kjo pjesa e cikua dhe agroni para luftës, edhe tash pas luftës që ka posë kësi njëjarët e tila? Na nuk e kemi përjetu, sepse jemi matria. Po sa ka qenë ty gjatë për ullës që të ka të regu babi këto histori që ndoshta kanë qenë pak trona për shdo familjarë në Kosovë? Po, këto e kam kuptu hala ma telsish se qka ka ndodhë gjatë asaj periude. Unë edhe vetë edhe rolin e kam që jam e vënume, kështu që pak më dhimë sot edhe roli im. Dhe më thonë se ka pas shumë vajza, gra që kanë përjetu ato që ka përjetu roli im. Edhe shumë e dhimshme që njerës të më thonë jetojnë me këtë ndjenjë që ka kanë përjetu ose vetë ose familjarët. Është shumë e rëndë si temë. Normalisht, kjo çdo kontakt që është temë është e rëndë. A gjon do dalim pak edhe tek prapë tek ngjarja. Sa do ketë ngjarje të tilla edhe a ka nevojë që na me pas sa më shumë shfaqje për shkak që më u vidisu për ato çka kanë qenë para këtyre viteve. Unë mendoj që jo vetë shfaqje, por duhet të ketë edhe filma, sepse pa u tregu ajo se çka ka ndodhur, unë jam i bindur që neve nuk do të jemi rrallë. Anasjellas ato. Anasjellas. Pra, unë mendoj që vërtet duhet t'i thirim vetë vetës gjithë të cilë dhe të thojmë ato që e dim, ato që e ndjejmë, sepse vetëm me atë shlirem apo, me atë pastërti mund mos përsëritin gabimet e pashlyshme që ka ndodhë në vendin tonë, apo edhe anasjellas, edhe në vendet tjera. A keni mendu që kjo shfaqje me u shfaqje edhe në vendet tjera, në teatrot e qyteteve të tjera? Po tashti, produksioni duhet me mendu këtë punë, sepse vërtet kjo pandemija në vonë i të lashen, këtë rritim të lashe shumë mlaja, e para është që duhet jetë numëri kufizu me tjera, po është mirë që të shijet gjithandej. Është mirë edhe mendoj që duhet bojmë përpjekje që shfaqja realisht shijet, sepse gjithë kush, gjithë cili që vjen dhe shek i shfaqje, do të shë pjesë dveta mranda sanaj, mranda shfaqjes. Sa i përket përkrajes dhe prej kolegëve, ndoshta edhe prej institucioneve tjera, sa e keni pas përkrajen? Tashti, pas sa i përkrajes që është shpesh herë din me gonë morale, apo që shme thonë minimale prej institucioneve, jemi të përcaktume dhe jemi në këtë zanatë dhe na realisht sigurisht që e shiojmë edhe kënaqemi në këtë punë tonë që e bëjmë, sepse dojmë të regojmë
sigurisht edhe cili prej neve, se dhe na jemi pjesë në këti planetit dhe mundësit që i kemi. Normalisht. Unë ju dëshiroj shumë shëndet, suksese edhe sa më shumë që artistit të Kosovës, jo vetëm Kosovë, po të njën kudo në botë. Kështu që edhe njëherë për shikuesit, të gjitha detaj, kësha po të dëshirë me i cikë Vanessa, të nga të regoj sot, kur do shfaqet, edhe pse repriza ne e diskutum që ndoshta ende nuk është vendosur që të ketë në vendet të tjera. Po, sot është premiera e shfaqjes Kreole të Ballkanit, mbahet prej orës 17 në Teatrin Kombëtar në Skenën e Madhe. Numri është i kufizuar, 30% vetëm e sallës mund të shfrytëzohet këtë publik, që është më kat po është situata e tillë. Repriza njerë nuk kemi në plan, si që thamë po shpresojmë që mundemi në të armën e afërt me japë prapë këtë shfaqje. Kështu që... Nëse keni diçka tjetër që kemi haru për shikuesit, mundeni diresh me thonë, a gronë? Unë mendoj që nuk ka gjithmonë qka më thonë, po unë i falenderoj shkon për Ministrinë e Kulturës për mbështetjen që i ka bërë projektit edhe gjithmonë mirënjohës mjeshtrit tonë Petrovci. Edhe teatrin e falenderojmë që na ka japë mundësinë me shfaq teatrin kombëtar, me shfaq dramën këtu. A janë rezervu gjitha biletat për sot? Apo i ftojmë shikuesit që ata që janë të interesuar? Po i ftojmë shikuesit që ka të rezervume, po i ftojmë shikuesit që të vinë biletërin këto, apo si duhet se nga trova, këto pranë teatrit kombëtar. Po, në sa e di mundën edhe në telefon me i rezervu, ma ndi marë para shfaqës me i tërhek biletat. Mirë, unë ju falenderoj shumë edhe suksese sot. Faleminderit shumë. Shikues të dashur, kaq nga kjo intervist, ne juftojmë që bashkë të teatri kombëtar do jetë një shfaqje shumë e mirë, një shfaqje do më thënë se dhe me aktor dhe regjisor se Enver Petrov si nuk duhet të mungoj. Në memorien ton të akime gjithmonë një loj kujtimit të tilë se qka ka ndodhur edhe para luftës, por edhe pas luftës. E bërtet, Florinda, ne të falenderojmë shumë për këto paraqitje të drejtë për drejtë dhe gjitha informacionet natyresht. Edhe shumë aktuari si teme edhe tematika që është jelon shfaqja pra që do tipët në teatrin kombëtar. Florinda, faleminderit shumë për informacionet, të sigurisht ne tashmë po bëjmë